se premtimet ekonomike të procesit të Berlinit nuk janë realizuar plotësisht për ta. Qinjëtan të BE-s kanë marrë të paktën mbi 4500 euro për frym, ndërkohë që vendet tona marrin në vit 138 euro për frym. Dhe këto shifra janë një dëshmi fillestare e shkallës së frikshme të një ndarje klasore, do doja thoja, e cila ka është thelluar, e ka thelluar në mënyrë progresive ndarjen tonë në të njëjtën shtëpi të Evropës. Vetëm 10% janë granta dhe 90% janë hua. Dhe ndërkohë tojmë duke vendosur afate antarësimi. Ne tashmë kemi hedhur themele të forta me planin tonë të investimeve ekonomike për 30 miliard eurosh. Rezultatet po tregohen tashmë, 16 miliard euro janë përcaktuar dhe janë ekonomitë tona në Ballkanin Perëndimor dhe në tregun e vetëm të BE-s janë ende shumë larg njëra tjetrës. Këto thotë që është kusht që edhe vendet e Ballkanit Perëndimor t'i ofrojnë qasje fqinjve të tyre në tregun e tyre. Në rast se ka bllokime, dhe të vetmet bllokim që ti arrin është veten tënde, sepse të tjerë do të ecin përpara. Dhe për të ecur përpara kërkohen reforma, reforma të thella. Dhe këto reforma do të shoqërohen nga financime për investime nga Bashkimi Evropian në rast se kryhen reformat. Jemi gati në të dyja anët deri në 2030 për t'u zgjeruar dhe e di që ky afat është hasur me disa skepticizma. Keni krahasuar zgjerimin me një nuse dhëndri i të cilit nuk vjen asnjëherë në dasëm. Megjithatë, ne po përgatisim këtë dasëm. Është e nevojshme nëpërmjet bërjes reformave nga ana juaj që janë të nevojshme dhe gjithashtu edhe nga ana jon për të nisur debatin serioz për të ardhmen e BE-s. Ju e dini që ju duhet të realizoni angazhimet tuaja duke nisur me reformat e nevojshme. Ne duhet të punojmë më tepër këtë që kemi bërë deri më tash dhe të theksojmë në fakt edhe më tej marrë të plotësojmë marrëveshjet që kemi planifikuar dhe të diskutojmë sot idetë që kemi për bashkëpunimin rajonal për ta do t'ju sjell gjithnjë e më shumë tek standardet e BE-s dhe mund mbështeteni tek ne, tek Gjermania, tek qeveria jon dhe flas edhe për kolegët e mi. Ky është procesi i Berlinit. Le të vijojmë duke bërë gjithçka realitet.